Kam marrë për të vizituar banorët tanë, qytetarët tanë, cilët në fakt ndjen pak të shqetësuar me këtë konfuzionin cilën e ka kriju edhe qeveria jonë pa nevojshme, urdrave të dyfishta të një shteti cilin na nuk e dojmë as nuk e njohim, por me gjithat besoj se do të i kalohet kjo situatë. Këta janë njerë që fuqishëm kanë qëndruar këtu niste një vite, po balabacuan edhe me pandemine cila globale COVID-19, po një të ngu po balabacuan edhe me smida cilat janë jetësore. Duhet përkrahen ma shumë, duhet e evitohet çdo pasiguri për këta njerëz, për vetë faktin se ambienti ku jetojnë është i tillë, edhe duhet ju ndihmohet. Ka nevojë ndihmës qoftë mjekësore, ka nevojë ndihmë po ashtu aspekti social. Mund bëhet më shumë, duhet bëhet më shumë. Nuk u desh mi u kriju vendime të dyanshme, është dashur çarçoj, nëse ka qenë një pajtueshmëri me Republikën e Kosovës, fakt me Republikën e Serbisë, për masa cilat ka qenë ndaj pandemisë, ka qenë tërësisht në rregull. Por o dashtë vetëm t'ju qarësot, edhe të mos kryot konfuzion, njërë të veçant ka ndikuar këtë qarkullimi dy orarsh, nga ora 5 është institucioneve tona, pasaj nga ora 1 është qeveris Serbis, vendosja e dy komunave në karantin po ashtu ka kryu një pak nacise, ka që një vendim i në përputhje me gjendin e jashtëzakonshme në Republikën e Serbisë.